Më shumë se 2 tonë lëndë narkotike, hashash dhe marijuana janë sekuestruar nga policia italiane, operacion që çon arrestimin e 3 shqiptarëve dhe një shtetasi italian. Kapja e 2.4 tonë drogëve konsiderohet si një nga sekuestrimet më të mëdha të drogës. Konsiderohet si një prej sekuestrimeve më të mëdha të drogës në historinë e qytetit të Ravenas në Itali, mbi 2 tonë hashash dhe marijuana. Hetimet e zhvilluara nga karabinierët e komandës rajonale të Ravenas çuan arrestimin e 26 vjeçarit italian, i njohur nga forcat e rendit, e gjithashtu të 3 shqiptarëve, respektivisht 27, 53 dhe 21 vjeç. Të gjithë u burgosën në akuzën e trafikimit të lëndëve narkotike. Sekuestrimi u bë i mundur pas një kontrolli territori. Një patrull evidentoi një furgon që po lëvizte në zonën e Savios në drejtim të Ravenas. Në bordin e tij gjendeshin dy persona, të cilët nuk i kanë dalur policisë. Kjo detyroi efektivët të ndiqnin mjetin dhe pas disa minutash pasagjeri u arratis nëpër fusha. Drejtuesi i ndaluar u identifikua si një 26 vjeçar nga Piemonte. Brenda furgonit u gjetën 2.4 tonë marijuana, 62 kg hashash dhe 4 kg vaje shashi. Autoritetet e cilësojnë këtë si një prej konfiskimeve më të rëndësishme në këtë territor. Policia u vu më pas në kërkim të personit të arratisur dhe pas një operacioni që rezultoi me të shtonë armësh dhe mobilizimin e disa patrullave dhe një helikopteri, u vu në pranga 3 shqiptarët. Siç bën të ditur mediat italiane, hetimet vazhdojnë për të sqaruar për ardhmën e sasisë së drogës dhe pse dyshohet për një zbarkim nga deti në Lido di Classe.